Keni? Kam edhe dele, 200 kokë dele dhe po ngordhin edhe në aftoma dhe edhe në mushkrit. Po shumë, u, shumë dem. U përmbytën edhe delet, he? Po ja, është hera e katërt që bëhet dele, vlla. Kësaj radhe rrezikohet mbyteshin fshatrat. Er, ka ardhur ndokush ndonjë komision që t'ju pyesi çfarë Po ka ardhur pak, po dimri është i gjatë, ato duan të hanë. Baza ushqimore njerëz. U, u kanë prurë ndonjë bazë ushqimore? Po pak na kanë prurë, vetëm koncentrat, ato duan jonxhë, misër. Dhe baza ushqimore që keni këtu është përmbytur dhe është Po është përmbytur, ja, dhe shikon dhe vetë, vlla. Ti shikosh dhe lart dhe poshtë, dhe shumë po, dimri i vështirë. Baza ushqimore u lag. E gjitha, e gjitha. Ka ardhur ndonjë komision, u ka parë, do me u ka Kanë ardhur, kanë ardhur, kanë pyetur dhe kanë ikur. U kanë u kanë prurë ndonjë bazë ushqimore ndonjë gjë në Jo, ndonjë deri tani jo, deri neve jo deri tani. Asnjë gjë. Jo, se ngriti shumë këtë radhë lumi, lumi na mbyti që herën e parë neve, mm. po tani ishte gati të plaste, ja ku ishte. Ja ka solda, shpëtoi ca dënja, ka ngel një 30 dënja të që ka për jonxhë. Në dhi dele... Një, një dhi, një dhi, një dhi, domethënë... Se e groposa tani të buzë lumit, ku ta çoja? Çfarë? Barin, ta gjithë, pulat. Po, tani, në, në pula, pate ngordhi? 200 kokë, 200 e sa. Ngordhi? Ngordhi, ja. Ja ku i ka parë. I ka përmbysur këtë. Po. Edhe barin e mori, prishi gardhin e doli. Ka ka ardhur ndonjë komision? Kanë I ka mbajtur në me përshëndetje. Kanë ardhur gjithë kanë ardhur. Po, ngordhi. Sa kokë ishin? Pula kjo se u ngjitën pulat po zogjt. Po ishin nja 35, shpëtuan 3. Do me një 30 kokë shpesë? Po, po, edhe ushqimi, dhe ushqimi se ranë thasët. Ka ardhur njeri t'ju pyesi të, të shikojë çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur? Erdhi një gazetare, iku. Po kështu komision nga bashkia, Jo, jo, të që të jo. mbajnë shënim Jo, çfarë jo. dëmesh janë që të t'ju japin? Jo, jo, jo. Nuk ka ardhur. Blegtori lopë, dhen, dhi. Patën dëme ngordhje gjëra kështu? Patëm sidomos ky Xhevahir Mani pati shumë se i mori dhe tërë bereqetin. Mori misrin, i mori jonxhën, i mbyti shumë pula. Ti vetë çfarë ke? Unë hiç, pata pulat, pata janë 5 dhi, hoqa, po vetëm m'u bë dëm jonxha, se m'u prish jonxha. Në bazë ushqimore. Në bazë ushqimore. Po kështu m'u mbytën shumë pak pula. Keni gjetur bazë ushqimore për Erdhi shteti na pruri, po. na 5-6 thasë, 20 thasë, na i koncentrat. Mjafton del? Po, pa, ai dy ditë që e bor. Ai për për dy ditë e konsumuan. Po, për dy ditë konsumuan, sidomos ky komshia këtu ka shumë i ziu dhe s'është. Çka kanë kërë kryesisht? Lopë, dy ka më Po gjel!